ka dënuar bashkëshortin që të vuajë gjithë jetën pavarësisht se cilën do të ketë në krah. Mos e thuaj kriminale se do të na del sikur është kriminale, por po jo, ka vrarë dhe 3 fëmijët e saj. Ajo ka një shkatë arrë në asnjë moment. Se traumën më të madhe e ka marrë Alma. Sa Alma tregon që i ka dashur fëmijë. Por çfarë ndodh? Andojna, unë mund duket se pikërisht kam kërkuar ndjes për të dy palë për të dy fëmijë. Absolutisht, edhe ne kërkojmë kur e shkalojmë. Unë thash që shkak është bashkëshorti, bile ka dhe një, ka dhe ca rrethana tjera, që më përpara, a i kishë vazhduar të trajtojnë të shumë keqë deri që a kishtë lanë dhe pa bukë. Po pra, pa kushtet në cilat jeton të Alma, trajtimi që është bërë nga bashkëshorti, e kanë quar atë drejtë kësaj, dhe drejtë të akti. Kështë që akuza që është ngritur ndaj ti, edhe problemet që ka a i tani, sigurisht që Alma i ka prej kur ati gjën më të shtrejnë, dhe gjën më të shenjtë. Po pra, po. Si shkanë qenë fëmijët. Ne diskutuam dhe ka qenë dashi fëmijët. Sapo ndodhi ngjarja pra një lloj hakmarrje për të thënë që fëmijët s'do t'i gëzosh asnjë. Po pra, fëmijët i gëzojnë të dy. Kriminale anduen. Po kërish kriminale është. Tani vrasje është ajo, përveç se ka vetë vrar veten, po fëmijët i ka vrar. Absolutisht po. Kjo është Ela, ndjes. Kjo është diçka e padëgjuar, sepse ne këtu jemi, shikojmë statistikat që raportohen, sa çifte ndahen, sa divorce gjithmonë rritje kemi, po nuk mund të thuhet kjo mori hakmarrje. Unë realisht e kam parë si një ngjarje të paimagjinueshme dhe realisht edhe sot nuk mund ta besoj se si një nën mund ta kmerret shumë ndaj një bashkëshorti. Psikiatrët kanë folur për atë që e quajnë, që kanë dëgjuar fenomeni MEDA, pra MEDAS, pra është kjo mënyra e kësaj hakmarrje që ndoshta mund të ketë evidenca jashtë vendit. Po në Shqipëri nuk kemi parë një ngjarje të tillë. Dhe po thoja që patjetër që ky është një alarm, unë për vete personalisht kam kundërshtet e mia dhe për nga mënyra se si është trajtuar dhe në media këtë çështje, sepse kanë kaluar atë limitin, po themi, dhe cakun, sepse duke e trajtuar në këtë forme, po thoja që gjithmonë më shumë kemi evidenca të institucioneve për divorce në rritje dhe çifte që kanë probleme me martesat e tyre, por kjo nuk do të thotë që ti mund të hakmerres edhe në këto kushte ku mund të ketë qenë e ndjera Alma. Nga ana tjetër, kjo lidhet edhe me sjelljen tonë shoqërore në një komunitet. Si ka mundësi kur pas ka patur informacione e gjithë lagja, po themi, për atë çfarë ndodhi mes këtij çifti dhe mos kemi një raportim. Këtu i referohen paktën informacioneve zyrtare, qoftë të asaj çfarë ka ndodhur në Shkodër nga raportimet e drejtorit vendor, ministrit Brunçëm që shkoi atje, unë nuk e di çfarë ka ndodhur, sepse kjo do të ishte pastaj një skandal me vete, nëse një grua në këto kushte ka shkuar pranë policisë, pranë shërbimit sociale, të garantoj një gjë eni që nuk ka marrë ndihmë këtu, është shteti pastaj i pal edhe në vrasin e atyre fëmijëve. Po sigurisht pra, po të garantoj unë që në pallatin ku jetonte Alma dhe ky bashkëshorti që e çoi Almën deri në këtë pikë, ka edhe njerëz që punojnë në institucione shtetërore. Dhe ata e kanë ditur rastin. E kanë denoncuar për fakti që ky individ punon në institucione shtetërore, ke fjalën për policinë apo për polici, prokurori, gjykata. Okej. Po. Dhe rasti në fjalë, fakti që Alma ka ishte kthyer në problem, ka shkuar deri në polici dhe është kthyer mbrapsht. Tani po flasim për një rreth ku frika është primare. Dhe njerëzit janë gjithmonë aty, çmoduhet mua çfarë ndodh tek shtëpia tjetrit. Jo në të gjitha rastet, policia është aty kur ti njofton. Edhe nga frika se varet se me kë kemi të bëjmë, fati i zi Almës nuk ishte vetëm kjo ngjarje, mos ai kishte vdekur për së gjalli. Ajo nuk e kishte mbështetjen as të institucioneve, për shkak se unë e thash që në fillim, bashkëshorti i saj është një njerëz që vjen nga një botë e errët, nga një njerëz që ka influenca, nga një njerëz që ka forcën dhe fuqinë për ta parandaluar dhe për ta ndaluar Almën të shkonte deri tek denoncimet. Unë ta thash, një nga SMS-t ka qenë mos është dretuar në organizata dhe në shoqata për të kërkuar ndihmë dhe për ta bërë këtë problem të madhe. Domethënë, ne po flasim për një vend ku sot në policinë e Shkodrës dhe në prokurori merren dëshmi të grave që rrihen dhe dhunohen, po jo vetëm gratë, po dhe fëmijët nga bashkëshortët. Dhe ka oficer policie që nuk e marrin dot dëshminë për shkak të presionit që kanë. Pra apo jemi ne tani mos habitemi pse ndodhi kjo me Almën. Unë nuk besoj që duhet habitemi. Kam ca informacione në disa drejtorit policisë, duke filluar nga Gjirokastra deri në Dibër, ju nuk e besoni, edhe kryetarët e njësive administrative ju bëjnë presion oficerave të policisë për çështje
banale dhune në familje, okay. Dhe për çështje pronësie. Atë kemi marrë fund. Ka ndryhyer edhe kjo. Shiko deri ku ka arritur. Pra ndryhyet deri këtu. Pra është dhënë fuqi pushtetit vendor të ushtrojë presion mbi policinë. Atë kemi marrë fund. Për të mos i nxjerrë maskën situatës së turpit që kanë përthyer shoqërinë shqiptare. Po pra, na ruaj Zoti mend edhe mos arrim ne, domethënë në këtë pikë, po domethënë nëse do të flasim se dolën praktikë institucione. Po të doni kur në një emision që doni, unë të vaj jap me raste nga Gjirokastra deri në Dibër. Se çfarë po bëhet me oficerët e policisë, me shefat e komisarit, me drejtorët e policisë. Nga deputet, kryetar bashkish, deri kryetar të njësive. Të arri kryetar njësisë administrative, të bëjë presion, oficerit policisë, mos merë kalzim filanit, mos merë kalzim fisnit. Ja që pas ka pushtet, pra. Okay. Kupto të arin që fa? Shpresojmë të zbardhet edhe kjo ngjarje.